Ermelinda Miksi është një emër i njohur për të gjithë. Prej vitesh, ajo ka qenë pjesë e pandashme e jetës politike të vendit, duke dhënë paleshtur kontributin e saj në emër të një misioni të madh që fare herët zgjodhi ta ndërmerrte, misionin në të mirë të komunitetit që jeton. Rrugëtimin e gjatë drejt politikës e ka nisur fare herët. Në fillim të viteve 90, Ermelinda ishte një vajzë re, e cila ishte angazhuar si pedagoge statistikës në Fakultetin Ekonomik. Këto vite përkojnë edhe me fillimin e lëvizjes studentore dhe frymës së re demokratike që pushtoi Shqipërinë në fillim të këtyre viteve. Vetë ajo nuk mundi ta gjente veten në këto trende të reja aq në mod për atë kohë. Kështu, zgjedhjet e saj shkuan drejt Partisë Socialiste, bindjet e së cilës përkonin dhe me bindjet e saj personale për politikat e majta. Përshëndetje miqtë të Channel One. Tëftuar në të takim të radhës në aspekt gruaje, kemi një zonë mjaft të nderuar dhe të jetë të suksesshme, e cila prej vitesh ka kontribuar në jetën politike të vendit. Është për mua kënaqësi ta kem pjesë e këtij emisioni. Ajo është Ermelinda Miksi. Zonja Ermelinda, përshëndetje. Përshëndetje juve dhe faleminderit për ftesën. Zonja Ermelinda, prej 21 vitesh keni qenë pjesë e jetës së politike të vendit. Por duke ju referuar backgroundit tuaj arsimor, ju keni përfunduar studimet në fushën ekonomike, duke vijuar më tej me master, doktoraturë dhe njësër pozicionesh të rëndësishme po në këtë fushë. Por si erdhi politika tek ju dhe pse zgjodhët të ishit pikërisht pjesë e Partisë Socialiste? Ndryshimet shumë të rëndësishme që ndodhën jo vetëm në Shqipëri, por në gjitha vendet e lindjes në fillim të viteve 90, mua më gjetën në pozicionin e pedagogës së statistikës në Fakultetin Ekonomisë. Dhe ishte natyrshme që këto ndryshime dhe zhvillime të vrrullshme të mos përfshinin vetëm studentët, por edhe një mas të madh e pedagogësh. Unë do të thosha që nuk është e rastit që shumë ish koleg pedagog të mi të nderuar, por dhe ish student të asaj kohe, jo rastësisht ishin më tej aktiv edhe në politikë, se ndoshta Fakulteti Ekonomisë kuptoi më para se të tjerët se çfarë do të thoshte të ndryshojë sistemin nga një ekonomi centralizuar në një ekonomi tregu dhe cila do të ishin avantazhet e saj në drejtim të zhvillimit. Por një pyetje që më ka shoqëruar vazhdimisht ishte fakti kur në atë kohë ishte kaq trendi të bësh në Partinë Demokratike që mendohej se vetëm ajo do ta sillte këtë lloj ndryshimi dhe këtë lloj kontributi për progres, unë zgjodha të isha me Partinë Socialiste. Formimi im, unë të isha nga pedagoget e pakta, bile që kisha patur fatin të veja dhe pak kohë për specializimin atë kohë në vëndet perëndimore, të merja pjesë edhe në konferenca, por edhe jeta ime në mënyrë të natyrshme më kishin krijuar bindjet që politikat e majta janë po aq të rëndësishme dhe mund të ecin po aq natyrshëm me ekonominë e tregut për t'i dhënë asaj një fytyrë humane, por dhe për të zbutur ato efekte që në mënyrë të natyrshme do të sillte, ashtu sikur se dhe solli ekonomia kapitaliste. Jo vetëm kaq, po dhe vetë jeta ime, ku unë në një moshë të vogël bajmë ka vdekur dhe ato politika sociale të kohës në një farë mënyre patën kontributin e tyre, sado modest, në një rritje normale, më tregonin edhe njëherë se sa e rëndësishme është roli i politikave sociale edhe i politikave që shteti duhet ndjeki në këtë drejtim për të krijuar ato mundësi, shansesh të barabarta që jeta tek disa njerëz nuk t'i krijon. Kështu që, siç e thash, pra mënyra ime e rritjes, por edhe eksperjenca e këtyre politikave në vendet perëndimore që ne na pëlqente në atë kohë të thoshim, ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, më edukoi si gjithmonë atë ndjenjën që duhet të merrja një mision, sepse politika as mendoja që do rria kaq shumë kohë, as mendoja që në politik duhet futesh për të bërë diçka, por si një mision shumë i rëndësishëm në një periudhë kthese historike për Shqipërinë, për të arritur pikërisht një mbiqenie dhe një zhvillim të vendit. Nuk e kishte menduar që mbi supe do të mbante përgjegjësi kaq të mëdha
si atë të deputetes, ministres së integrimit, ekonomis dhe zëvëndës kryeministres së Shqipëris. Ajo arriti t'ja dalë mbam falë punës, përkushtimit dhe formimit të saj. Për gjatë këtyre viteve ju kemi parë në postet të ndryshme në atë të antares së PS-s, deputetes, ministres së ekonomis, integrimit, zëvëndës kryeministres. Në fakt, duke qenë se rrjedhim nga një shoqëri maskuliste, sa e vështirë ka qenë për ju, pra për një femër të merret me politikë? Dhe a u jepet mundësia femrave të jenë pjesë e rëndësishme në vendimarrje? Siç e thash edhe pak më parë, s'kisha menduar që duke u futur në politikë, unë do të shpërblesha në thojza në këto përgjegjësi kaq të rëndësishme. Unë mund të them që përgjegjësitë e mia më tej në qeverisje, sigurisht edhe në pozicione drejtuese më të larta të Partisë Socialiste, ishte në mënyrë të natyrshme një marrje përgjegjësie në funksion të realizimit atij misioni për cilin unë hyra në politikë. Kështu që duke qenë një përgjegjësi në disa sektor ku backgroundi im, përkushtimi, po dhe formimi im mund të jepte dhe duhet të jepte kontribut, nuk e kam parë kur këtë aq më tepër pastaj të lidhur me problemet e barazisë gjinore, sepse ajo që tashmë njihet është që një grua të arrijë një pozicion të çfarëdoshëm si dhe një burr duhet të jetë disa herë më lart se sa burrat që të pranohet. Asnjëherë nuk e kam ndier në pozicionet e mia, bile s'ka guxuar askush të thotë që këtu në këtë pozicion kemi Ermelinën se është femër. Përkundrazi, kjo gjë ka qenë sepse natyrshëm ai pozicion pune kërkonte përgjegjshmëri, kërkonte përgatitje, profesionalizëm dhe gjithçka. Nga kjo duhet të them që personalisht historikisht e kam mbështetur rolin e gruas për vlerat që ajo ka, më shumë se sa një rol që i krijon një bukuri, sigurisht çdo institucioni që të ketë femrën. Pra ajo të qenë me femër është një vlerë më shumë, por nuk është ajo arsyeja kryesore për të qenë në këtë ose në atë pozicion. Shoqërinë maskiliste jemi dhe ne që duhet të japim kontributin tonë për të na pranuar me ato vlera që kemi dhe për hir të atyre meritave që ne kemi. Kështu që me eksperiencën time them që kur e meriton, je ti ajo që do të mundohesh ta bësh jo vetëm të pranueshme, por dhe të kërkuar punën dhe rolin tënd në çdo detyrë. Ishte viti 2003, ku brenda PS-s ndodhen disa zhvillime të brendshme. 2003-shi ishte viti që përkohë me zgjedhjen e zonjës Meksi në postën e ministres së integrimit dhe zëvendës kryeministres. Një sfidë e dyfisht që ajo mori përsipër ta kryente. Dhe sigurisht, siç pohon dhe ajo vetë, nuk ka qenë as pak e lehtë. Këto përgjegjësi nuk kanë qenë asgjë tjetër, veç se vazhdimi i sfidave të ndërmarra në emër të misionit që fare herët zgjodhi të merrte në jetë. Tham dhe pak më lart, ju keni mbajtur në të njëjtën kohë postin e ministres së integrimit dhe zëvendës kryeministres. Pra një femër shqiptare në një post dyfisht të vështirë. Si erdhi tek ju kjo eksperiencë? Unë fillimisht kam mbajtur disa detyra, ministre shteti për problemet e zhvillimit edhe për ndihmën e huaj, më tej ministre e tregtisë dhe zhvillimit ekonomik, pastaj ministre ekonomisë dhe në 2003-shin mu propozua të kisha detyrën e zëvendës kryeministres dhe të ministres integrimit. Më duhet ta shpjegoj pak këtë moment. Ishte viti 2003, kur në Partinë Socialiste ndodhën disa zhvillime të brendshme, të cilat krijuan për herë të parë konflikte, nga të cilat në atë kohë ish zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm zoti Meta Dhadorheqjen, bashkë me të dhe ish ministri i integrimit. Dhe për herë të parë në Partinë Socialiste votimi për kabinetin qeveritar të kësaj partie nuk ishte i lehtë, por ishte një sfidë e vështirë. E vështirësia fillonte që nga fakti që kur ju afrohej kolegëve të mi shumë të respektuar një detyrë, e këtyre përmasave, vështirësia e momentit e një ndarje që ndodhi në Partinë Socialiste, disa kolegë nuk i motivoi për të pranuar. Kjo është arsyeja që unë pranova mbas një refuzimi të një miku tim në Partinë Socialiste për këtë detyrë. Pra si gjithmonë në një moment të vështirë pranova një sfidë të dyfisht të vështirë, pra zëvendës kryeministrin, njëkohësisht dhe ministrin e integrimit, me një motiv shumë të madh që procesi integrimit ka qenë i rëndësishëm për vendin, s'duhet kompromentohej
qoftë edhe nga problemet e zhvillimeve të brendshme, të cilat në atë kohë ne megjithatë i quanim probleme dhe procese që e zhvillonin demokracinë e brendshme të partisë, dhe s'duhet të tejkaloheshin për të krijuar një kosto në reformat integruese të vendit. Dhe në emër të kësaj e pranova këtë detyrë të vështirë, mund të them me krenari që isha e vetmja që u votova. Kolegu tjetër, si ministër i jashtëm dhe si ministër i integrimit, nuk u votua, dhe kjo e bëri detyrën time akoma më të vështirë, se të drejtoja reformat në një qeveri ku mungonin dy ministra të dy sektorëve kaq të rëndësishëm, ishte një sfidë jashtëzakonisht e vështirë, gati një mision i pamundur, që detyrën time e bëri shumë herë më të vështirë brenda dhe jashtë vendit, në kuadrin e reformave të cilat kërkonin një gjithë përfshirje dhe një seriozitet të madh, jo vetëm nga një institucion si ai që drejtoja unë, por nga qeveria si e tërë dhe jo vetëm nga ajo. Kështu që në këtë kuptim mendoj që edhe kjo është një shprehje e asaj historie time në politikë, ku gjithmonë detyrat kanë qenë pjesë e përgjegjësisë dhe e ati misioni në emër të cilit i kam marrë këto përgjegjësi. Ka kaluar pothuajse një vit nga koha ku Ermelinda zgjodhi me iniciativën e lirë të largohej politikës. Prej një viti, është antare e bordit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Për të ky post, nuk ishte një shkëputje për vazhdimi politikës, vetë pozicioni, ja mundëson politikë bërjen, por tashmë në këndvështrimin e politikës ekonomike. Ndonë se jo në mënyrë të zhumshme dhe larkë publikut, puna dhe dedikimi i saj vazhdojnë të qëndrojë i njëjtë. Zgjedhja juaj në bordin mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë bëri që opinioni të kuptoi rëndësinë e këtij institucioni, por nga ana tjetër të mos e mirpres largimin tuaj. Si i përgjigjeni arsyeve që ju çuan drejt kësaj zgjedhje? Vetë formulimi juaj nga ana juaj e pyetjes është një përgjigje. Pra, për herë të parë u fol si askur në këto vite të demokracisë për një institucion që shkonte së bashku me Bankën e Shqipërisë. Pra, Banka e Shqipërisë drejtohet nga një këshill mbikëqyrës. Nga ana tjetër, dua të them që unë merrem me politikë. Pra, unë në atë funksion jam për të bërë politikë, por politikë ekonomike. Ka një dallim midis asaj që unë e quaj politizim dhe politikë të mirëfillt ekonomike në një kohë të veçantë, siç është ajo e periudhës që kalojmë. Sfidash për ekonominë, ku kriza globale prej kohësh ki filluar të jepte efektet edhe në Shqipëri, dhe për cilën unë qysh prej 2008-ës në mënyrë të vazhdueshme në parlament flisnja, dhe ku në vendet më të zhvilluara gjithmonë e më shumë theksi për rolin e bankave qendrore po dilte në plan të parë. Si njëri që i pëlqen të kryej gjithmonë detyra, mendova që ishte momenti që ndoshta isha më efektive në këtë funksion. Dhe prandaj ndoshta bëra edhe këtë hap, por edhe ka qenë dhe një arsye tjetër. Nëse ju kujtohet, një vit më parë në Shqipëri Progress Reporti vuri edhe një herë për zgjidhje 12 rekomandime dhe nevojën për një marrëveshje konsensuale për të ecur përpara lidhur me proceset e integrimit, dhe ne ishim shumë pranë hapit për të bërë këtë marrëveshje, siç edhe u bë. Por duhej sigurisht filluar me çbllokimin e zgjedhjes së disa institucioneve, pjesës së cilës ishte edhe Banka e Shqipërisë. Kështu që duke afruar veten në këtë detyrë, desha të jap edhe një mesazh që për mua, por jo vetëm, më e rëndësishme është ai kontribut i cilin pamjet parë duket sikur është një rënje në detyrë. Në fakt e rëndësishme është ajo që bëhet më shumë se sa ajo që duket. Në këtë kuptim do të thosha që unë vazhdoj me të njëjtin temp, me të njëjtin përkushtim, me të njëjtin profesionalizëm, por tashmë jo në mënyrë të zhurmshme. Mua më mungon publiku, ashtu sikurse edhe publikut unë e ndjej që u mungoi nga ajo që ndjej nga kontaktet me njerëzit. Por në respekt të ligjit të bankës, i cili i konsideron mbledhjet e këshillit mbikëqyrës konfidenciale, unë nuk mund të flas publikisht ato që them në bord, por qëndrimet e mia publike për problemet e zhvillimit ekonomik tashmë janë publike nëpërmjet shkrimeve, nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme ku unë marr pjesë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Për sa i përket vendimarrjes, ajo pak rëndësi ka që bëhet
gjithçka që thot dikush, sepse edhe në parlament sigurisht vendimarrjet merren në një formë tjetër, jo gjithmonë ato që unë thosha dhe kolegët e mi thoshin, pranoheshin edhe, por këto janë sfidat e një procesi demokratik dhe sidomos të një institucioni siç është Banka e Shqipërisë, ku mua më duhet të jap kontributin për të parë vërtet tek një institucion kaq i rëndësishëm atë pavarësinë ku edhe unë jam në sfidën e ruajtjes dhe të kontributit në këtë funksion pikrisht si e pavarur, vetëm duke bërë atë që unë mendoj që është më e mira për vendin politika ekonomike. Tashmë u bë gati një vit që jeni shkëputur nga politika, jeni penduar për sjelljen tuaj? Siç e thash, unë nuk jam shkëputur nga politika. Politik, publiku duhet kuptoj që nuk është vetëm politizimi gjithçkaje, por bërja e politikave konkrete në fushat saktuara. Unë merrem ose kontriboj për të bërë atë që unë mendoj që është më e mira në përputhje me formimin tim në drejtim të politikave monetare dhe sigurisht kërkoj që të ruhet me rigorozitet pavarësia e Bankës Shqipërisë. Nëse unë do kontriboj sigurisht brenda atyre caqeve që më lejon edhe mundësia në një bord me 9 veta, në këtë drejtim besoj se kam dhënë një kontribut të çmuar edhe për politikën në përgjithësi. Ndërsa nëse ajo pyetja që ju thoni, unë nuk jam penduar sepse i kam bërë në emër të këtij vizioni ato lëvizje dhe shpresoj që vendimarrja të ketë qenë e duhura. Koha do ta tregoj këtë gjë më mirë. Vazhdoni të ruani marrëdhëniet me ish kolegët e politikës? Sigurisht. Jo vetëm që janë raporte njerëzore, por është në karakterin tim që t'i jap atë vlerë që kanë, sepse edhe kësaj detyre të re, do të thonë, unë mundohem t'i jap ato përmasa që politikës t'i shërbej dhe që bashkarisht të kemi atë lloj sinergjie që i shërben më mirë vendimarrjeve në një institucion tjetër që është ai parlamentit, për mirë, do të thonë, për një mbarvajtje më të mirë të politikave ekonomike. Pastaj nuk janë vetëm kolegët e politikës, janë ata që na sollin politikë, të cilët me të cilët unë mbaj raporte po aq të ngushta. Deri më sot do thosha që nga që zona ime elektorale nuk e përjetoi mirë këtë largim, jam munduar që kontaktet me ta ti mbaj të ngushta. Jam munduar deri tani ti mbaj nga pikpamja njerëzore po aq të afërta si dikur, që ata mos të ndjejnë që unë u largova në këtë pozicion për të mos kthyer syt më tek ata. Përkundrazi, lidhjet me ta na bëjnë që realitetin ta njohim më mirë dhe vendimarrjet janë më me këmbë në tokë kudo që të jemi. Një tjetër punë, të cilës i ka falur të gjithë dashurinë dhe përkushtimin, mbetet padyshim mësimdhënia brenda dhe jashtë Shqipërisë. Duke ju larguar paksa politikës dhe ekonomisë, ju keni edhe një jetë akademike të jetë aktive. Në fakt jeni profesoresh, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë saj. Si është marrëdhënia juaj me pedagogjinë? Unë jam pedagoge Universitetit Tiranës, që është në vitin 80, kështu që eksperienca ime në këtë drejtim është e hershme. Mund të them që vetëm gjatë periudhës që unë kam qenë ministre, rreth 7 vjet e gjysmë jam larguar nga mësimdhënia. Pastaj gjatë gjithë kohës i kam mbajtur këto raporte shumë të ngushta me mësimdhënie brenda vendit, por jo vetëm, dhe më vonë me krijimin e një vargu universitetesh të angazhohem me tematikat saktuara dhe në universitete private edhe të huaja, më shumë në ata sektor ku eksperienca ime ka qenë më e madhe në fushën e zbatimit të reformave, më shumë se sa një teori e mirëfillt akademike, por se si është zbatuar kjo teori e njohur në realitetin konkret shqiptar, në mënyrë të veçantë në proceset shumë të rëndësishme të liberalizimit ekonomisë dhe në ato sfida të politikëbërjes me ekonomikësin e zhvillimit, pra ekonomia dhe zhvillimi si hecin, çfarë janë teoritë akademike në këtë drejtim dhe cilat kanë qenë dhe janë tentativat për të shikuar mundësinë e zbatushrisë së tyre edhe në kushtet e vendit tonë. Lidhjet e mia janë shumë të
bukura në këtë drejtim, jo thjesht për mësimdhënien, por sidomos në mënyrë veçantë për atë bukurinë që të krijon mësimdhënia në universitet, kontaktet me studentët. Për mua është pjesë atyre kontakteve që unë natyrshëm i kisha me studentët më vonë, pastaj kisha me të gjitha moshat, kudo që veja në Shqipëri, dhe që vazhdoj sot t'i shikoj në funksion po prapë të atij misioni të përgatitjes së një brezi që do t'i duhet përballoj sfida të tjera në të ardhmen në kuadrin edhe të antarësimit Shqipëris në Bashkimin Europian. Këtë gjë duhet ta bëj një brez i edukuar, kështu që misioni në arsimin e lartë është vërtet një mision shumë i rëndësishëm. Në retrospektiv, duke hedhur vështrimin nga e kaluara, jeni e kënaqur me çfarë keni arritur deri tani në jetë? Në përgjithësi s'ka punë, do shta quhet mungesë modestie, po më duhet ta them që unë i futem dhe nuk ja dalë mban. Kështu që po ta shikoj nga kjo pikpamje, jam zgjedhur 6 herë në parlament. Sfida ku 5 herë i kam fituar ball për ball, nëse sfida e fundit kishte ndryshuar sistemi elektoral, por edhe në këtë të fundit, nëse do isha zgjedhur veç e veç, do të them ball për ball, kam fituar më shumë se sa kushdo tjetër përpara meje në atë në atë territor. Kështu që duhet të ndihem e vlerësuar. Po kështu do të thosha në gjithë sektorët ku unë kam drejtuar, ka patur rezultate, sigurisht do të përmendja përgatitjen e konferencave donatorëve me cilën e fillova detyrën time të vështirë për herë të parë si ministër në një qeveri, fillmbas krizës së 97-s, kam përgatitur 2 konferenca donatorësh, sepse atë funksion kisha dhe me atë mision unë mora mandatin si antare i qeverisë. Më vonë, në një periudhë shumë të vështirë, mbas luftës në Kosovë, dhe duke përballuar gjithë këto situata, ne realizuam me sukses antarësimin e Shqipërisë në Organizatën Botërore të Tregtisë, për cilën jo shumë vetë dinin dhe akoma nuk kanë kuptuar se sa e madhe ka qenë reforma për liberalizimin e ekonomisë që na shpuri në atë hap, dhe pa të cilin procesi integrimit europian nuk do ishte i bëshëm, sepse duhej hedhur ai hap që të ishin këtu ku jemi dhe përjedhim e përshpejtuam. Dhe pastaj natyrshëm të minja dhe detyrën e ministres së integrimit në një kohë siç e thash shumë të vështirë dhe kur u largova, negociatat ishin mbyllur. Më vonë, qeveria që erdhi më pas ju desh një vit të konfirmonte angazhimet e qeverisë paraardhëse, sepse tilla janë rregullat për të mundësuar në nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit në qershor të vitit 2006. Kështu që parë në këtë kënd vështirë, nuk po them pastaj në fushën akademike që kam hecur një kohë rekord me kualifikimet, me marrjen e titujve, që më ka dhënë një kënaqësi të pamat, por sfida vazhdon dhe jeta të ofron mundësitë që të shikosh të gjitha arritjet të vogla në raport me nevojat që jeta shtron përpara për të përballuar. Kështu që nga kjo pikpamje unë ndihem e motivuar që me punë shumë, me kontribut dhe me dije mund të arrihen dhe të kapërcehen vështirësi të cilat Shqipëria dhe ne të tërë i kemi akoma përpara nesh. Jeta më ka mësuar që me punë jam thënë studentëve nuk kam mund që nuk shpërblehet. Ky është, do thosha unë, edhe një nga parimet që mua më kujdes në jetë. Ekuilibrin mes punës dhe familjes ka ditur ta ruaj mjaft mirë nëpërmjet tolerancës dhe mirëkuptimit, të cilët kanë qenë dy faktorët kryesor që e kanë shoqëruar përgjatë gjithë jetës. Edhe pse koha fizike shpeshherë nuk ka qenë mjaftueshme, ajo ka ditur të vendosë një raport intensiv me të dashurit e zemrës. Angazhimet tuaja kanë qenë të shumta dhe të shumëllojshme, shpeshherë nuk kanë munguar dhe orët e mbyllngarkuara në punë. Si keni arritur të ruani ekuilibrin, balancën midis punës dhe familjes? Unë do thosha me një mirëkuptim të plot të familjes në radhë të parë, por dhe timit. Në atë kuptim që mund të rish gjithë ditën me familjen dhe nuk ke balancë me ta. Ndërsa mua më është dashur të ri pak fizikisht, por të kemi një raport shumë intensiv me familjen. Kështu që kjo është falë në radhë të parë
mirëkuptimit dhe mbështetjes maksimale të tim shoqi, por dhe të djalit i cili qysh i vogël kuptoi që shumë herë për arsye që nuk vareshin nga ne të dy, mua më duhej të harxoja pak kohë me të, por kur harxoja, lidhja ishte jashtëzakonisht e fuqishme. E në fakt, si është marrëdhënia midis jush? Ashtu si kurse thash, është shumë e bukur sepse është shumë e fuqishme. Dhe djali me gjithë se është i vogël, unë ndihem jashtëzakonisht mirë që e kam edhe një shok të vogël, por që do bëhet i madh, një shok akoma më i ngushtë dhe më i mirë. Brenda mureve të shtëpisë, Ermelinda është një amvis dhe guzhinjere shumë e mirë. Duke mbetur te hapësira e familjes, shtëpisë, për të gjithë teleshikuesit që do donin të dinin diçka më shumë, si janë raportet tuaja me të qenit zonjë shtëpie? Raportet tuaja me kuzhinën? Unë kam paksa një defekt që çdo punë që bëj dua të jetë e perfekte. Nuk bëj asgjë për të kaluar kohën. Kjo është një skrupulozitet ndonjëherë, nuk është aq shumë i mirë. Në këtë pikpamje, im shoqë thotë kur ti e bën me dashuri një gjë, pra kur i kushtohesh, e bën shumë mirë. Edhe kuzhinën, nëse kam kohë, e bëj shumë mirë, sepse jam edukuar nga një nën që mos bëj vetëm një gjë. Ma e ime thoshte e kështë si shpreje, gjilpërave bën vetëm një punë. Jeta kërkon shumë gjëra dhe duhet i bësh të gjitha. Dhe shumë veta kur më shikonin në pozicionin e politikanes, asë nuk ju shkon të mëndje që unë mund t'isha po aqë si ato në të gjitha fushat, në familje, në shoqëri, sigurisht jo vetëm në politikë. Kështu që kur kam kohë, jam një avis shumë e mirë dhe mundohem që këtë kohë t'a gjej për të krijuar atë raport aqë të nevojshëm shpesherë, që edhe të qenit një avis e mirë, një gatuse e mirë shtëpisë, por edhe të ftuarve në familje i jep një kënaqësi tjetër. Jo shpesh përsëritet, por është e bukur kur ndodh. Duke mbetur tek hapësira e lirë, cilat janë ato pasione që mbushin kohën tuaj të lirë, larg impenjimeve të punës gjithmonë? Tashti jam pak më shumë, sepse në fundjavë ajo është tashmë dedikuar më shumë familjes se dikur, që i dedikohesh elektoratit, zonës, angazhimeve politike. Por edhe më parë, domethënë ajo që unë mundohesha ishte të gjeja pak kohë të lirë për të larguar nga Tirana me familjen, për t'ju përkushtuar më shumë njëri tjetrit, por edhe sigurisht të relaksoheshim në atë atmosferë që të krijon ajri i pastër, natyra. Jo rastësisht edhe këtë intervistë sot e bëm në natyrë, pikërisht për ta përjetuar si të tillë. Dhe kuptohet atë pak kohë të lirë që gjithmonë kur do e gjen për t'ja përkushtuar edhe vetes në kuptimin pozitiv të ngritjes intelektuale, por edhe të mirëmbajtjes fizike të trupit, për të marrë pak me sport, por edhe për të lexuar sigurisht ato gjëra që janë aq të nevojshme që puna jote të bëhet më kualitative. Këto janë hobet e mia që besoj nuk janë vetëm të mia. Dita e saj është mjaft e ngjeshur. Nis herët në mëngjes dhe përfundon shumë vonë. Si nis dhe përfundon një ditë e zakonshme për ju? Po, kur e mendoj, fillon me pregatitjet për të nisur djalin në shkollë, kështu është mëngjesi, dhe shumë i këndshëm në këtë kuptim, dhe përfundon shumë vonë, vazhdon të përfundoj shumë vonë, unë e mbyll dritën dhe kompjuterin, mbasi kam realizuar të gjitha ato gjëra që kishë në programin e ditës, për të lexuar, për të shkruar, dhe më shumë se kaq, për të pregatitur për ditën e nesërme në mësim, apo në aktivitetet të ndryshme që janë pjesë e jetës time tashmë. Kështu që ka ndoshta sot më shumë kohë që unë të lexoj shumë më tepër dhe ndoshta të bëj atë që nuk kam patur ashtu siç do doja kohë vite më parë. Duke qenë se të bisedës son, po i vjen fundi, cilat janë projektet, planet që keni për të ardhmen? Siç e thash, unë jam dedikuar tashmë angazhimeve po kaq të rëndësishme, të cilat kërkojnë pa diskutim shumë angazhim. Vetë aktivitetin bankën e Shqipërisë është një angazhim sfidus, kërkon shumë pregatitje, sigurisht shumë vajta, por kjo zotë thotë që unë kisha eksperiencën që kërkon kjo punë dhe më duhet të lexoj jashtëzakonisht shumë materialet
shumë të mëdha voluminoze të bankës, mjafton t'ju them që materialet që ne shikojmë punojnë me qindra punonjës ekspert fushës dhe ne na duhet i filtrojmë këto materiale tepër voluminoze. Kur i krahasojmë ato të parlamentit, kam shumë më tepër gjëra që lexoj tashmë sesa ato që përktheheshin në ligje apo vendimarrje në parlament. Dhe për më tepër janë një numër më i vogël njerëzish që diskutojnë dhe marrin vendime dhe përjedhin pesha juaj. Dhe në rastin konkret timja në këtë drejtim është e rritur, është e madhe. Pra nuk jam 140, por jam 190 e vendimarrjes. Në këtë kuptim është një punë shumë e madhe, ajo që unë bëj çdo ditë për ngritjen time profesionale, për të përballuar ashtu siç unë dua këtë mision të ri. Së dyti unë jap tashmë disa leksione shumë të bukura që i kam zgjedhur dhe propozuar vetë. Në disa më janë kërkuar. Konkretisht në Universitetin e Tiranës, ku ktheva edhe me një qëllim tjetër, unë i kam kontribuar gjithmonë publikut me aktivitetin tim. Dhe pavarësisht nga ofertat e shumë universiteteve private dhe institucioneve të tjera ndërkombëtare dhe private, pranova edhe për hir të këtij parimi që unë kam të kthesh atë publiku në vazhdim të këtij misioni. Kështu që në një deg të re, shumë të kërkuar dhe të bukur, ajo e degës që është krijuar në ekonomik për informacionin ekonomik, unë jap një lëndë që e kam propozuar mbi treguesit e zhvillimit, për cilën po përgatitem. Këto vinë si rjedhoj edhe e eksperiencës time gjatë në këtë drejtim, ashtu si kurse më shkërkuar nga disa universitete të huaja, por edhe me aktivitet në Shqipëri, lënda për të cilën unë kam bërë jo pak, si drejtuese e reformave në fushën e liberalizimit ekonomisë, ku unë kam qënë krye negociatore në antarësimin e Shqipërisë në OBT, dhe jap një lëndë që është ekonomia ndërkombëtare, teksti bazis cilit është i bërë nga një nobelist si që është Krugman, dhe për të cilën unë pregatitem me një impenjim jo të vogël në këtë drejtim, kështu që angazhimet e mia në këtë drejtim nuk janë të vogla, janë të mëdha, kërkojnë shumë pregatitje dhe kjo gjë më mban vazhdimisht në një aktivitet intensiv pune edhe leximi edhe ngritje profesionale tashmë. Zonja Meksi, ne do falenderojmë që pranua të ishe pjesë e misionit ton Aspekt Buruaja. Falenderit juve për mundësitë që më dhatë për të kujtuar disa gjëra për të cilat s'kam patur kohë të flas më parë.